Përshëndetje miqtë të nderuar. Në qytetin Zundern të Gjermanisë, shkolla shqipe kremtoi ditën e flamurit dhe përfitoi në pavarësisë kombëtare. Në manifestimin për shënimin e festave të nëntorit, krahas prindërve dhe bashkëdhëtarëve, morën pjesë edhe qytetarë dhe përfaqësues të arsimit gjerman. Për më shumë, ju ftoj të ndiqni kronikën në Vijim. Organizuar nga shkolla me mësim plotësues në gjuhën shqipe, në qytetin Zundern është kremtuar dita e flamurit dhe përfitori pavarësisë kombëtare. Profesorët e pavarësisë kombëtare, nxënësit e shkollës shqipe, kishin përgatitur një program të pasur me recitime si dhe këngë e valle artistike. Këte manifestime kam adhështuar prezenca e bashkëdhëtarëve nga vise të ndryshme të Zundernit me rrethin, dhe nga landi i Vestfali Sërinit Verjor, veteran të arsimit e të tjerë. Fillimisht të pranishmit i përshëndetën moderatorët Kamelia Ndoja dhe Blerjone Haxha, shqip dhe gjermanisht. Të dashur prindër, zonja e zotrin, me himnin e flamurit ne filluam programin ton festiv. Unë jam Kamelia Ndoja. Unë jam Blerjone Haxha. 28 nëntori është festa më e madhe kombëtare që na bashkon gjithë herë. Për herë të parë, i flamur u ngrit me 28 nëntor 1423. Në Kruj, nga Skënderbeu dhe kaluan afër 500 vjet deri në shërimin përfundimtar nga Sundimi Osman. Kur në Vlorë, me 28 nëntor 1912 shpallet pavarësia e Shqipërisë. Kjo në histori, 1500 nëntor e dytë. Der 28. November ist das größte Nationalfest in der albanischen Geschichte. Für diesen besonderen Tag haben wir Schüler von Arnsberg und Sundern ein kulturelles Programm mit traditionellen Tänzen, Gedichten und schönen Lieder und andere Überraschungen für Sie vorbereitet. Ich hoffe, Sie werden hier und jetzt eine schöne Zeit mit uns haben. Diese Tätigkeit und Tore öffnen wir die Linie der Kommandantin von Legendar Andrea Schrager. Sie sind ein Tore, die bietet nie mehr Nationalität, öffnen durch das Alphabet in Schiffe. Pastaj, mori fjallën Kemal Qalaku, arsimtar i shkollës me mësim plotësues në gjuhën shqipe në Zundern, Arnsberg dhe Dortmund. Në 28 nëntori, si që përmendur nga nëzënësja më përpara, është festa më e madhe kombëtare që gjithmonë na bashkon. Është festa më e rëndësishme. Më e rëndësishme veçmas për ne mërgjimtarit, sepse mërgjimtarit kanë qenë iniciator ose vendimmarrës të gjitha procesit dhe të gjitha proceseve që janë zhvilluar në atë vend. Dhe gjithmonë është e rëndësishme diçka që të mungon. Neve na mungon atë vend dhe në këtë mënyrë, duke festuar së bashku, ne bëjmë punën tonë dhe nuk i lëmë fëmijët tanë të asimilohen. Duam të integrohemi këtu, mirë po duke ruajtur gjuhën dhe kulturën tonë.
Bashkëdhëtarët në Kremte, me rastin e përvjetorit të pavarësisë kombëtare, i përshëndeti edhe Rifat Hamiti. Unë kam qenë shpesh pjesë e festave tuaja, dhe për herë jam dorë shumë i kënaqur. Ke marrë e përmendi se pas dy viteve pushim për shkak të Covidit, pandemis, në odha mundësia që përsëri të shohim këto vogluse, këta vocra këtu, të cilët na përkujtojnë diçka shumë të mirë, na përkujtojnë kulturën tonë, traditën tonë, dhe na bëjnë të lumtur se kështu do rritëm duke e ndërtu identitetin e vetë kombëtar, dhe me identitet të vetë kombëtar të forë, të integruar në shoqërinë gjermane dhe të punojnë për interesin e shoqërinë gjermane pa hargu punë edhe interesin e kombit vetë. Por po përmbajtja atyre në fëmijëve në program, është shumë më më domethënie, më shumë rëndësi, sepse gëzojnë zemrat e prindërve, gëzojnë shpirtin e mësuesit, gëzojnë shpirtin e arbëtorit dhe kështu do të rriten, do të plakën duke respektuar gjuhën e vet dhe gjuhën e arbëtorit. Pastaj arsimtari Rifat Hamiti i ka dhuruar monografinë e përgatitur nga Nuhi Gashi veprimtarit Sahet Haziraj, i cili krahas ndihmës dhënë Adheut ka ndihmuar edhe mirëvajtjen e shkollës shqipe. Dhe uroj që të vazhdosh të merresh me punët e Adheut, sepse nuk i kemi kryer hala duket. Kemi hala për të bërë. Në emër të shkollës gjermane, përvjetorin e pavarësisë të pranishëmve ua uroi drejtori Matias Mërshtet. Ich freue mich heute zu Ihnen sprechen zu können. Der Herr Schalack und der Kleber hat es gerade gesagt. Ich komme gerade aus Dortmund. Dort hatten wir eine zweitägige Sitzung. Zum Glück ist sie früher zu Ende, dass ich noch zu Ihnen kommen kann. Warum ist mir das so wichtig und so schön? Weil den Kleber kenne ich jetzt seit 22 Jahren. Und seit 22 Jahren begleite ich die albanische Gemeinde, dass wir uns immer wieder treffen und feiern. Und ich habe die Entwicklung mitbekommen, ich habe die Gründung des Staates Kosovo mitbekommen und da durfte ich einige Grußworte sagen. Und wir haben uns jetzt zwei Jahre nicht sehen können und durften nicht miteinander feiern. Normalität kehrt zurück, wir dürfen wieder zusammen sein, wir dürfen wieder zusammen feiern. Und was gibt es Schöneres, als wenn wir gemeinsam hier feiern können? Wir freuen uns oder wir hoffen es, wir wissen es noch nicht genau, dass wir eventuell nächstes Jahr wieder eine Fahrt in den Kosovo unternehmen können und unsere Partnerschule dort treffen zu können. Auch das würde wieder einen weiteren Schritt dazu bringen, dass wir eine Normalität haben. Und häufig ist es so, wenn es eine große Pandemie, wenn es eine große Schwierigkeit gibt, dass die Menschen sich darauf konzentrieren, wieder was ist für mich wichtig, der Egoismus steigt an der Stelle. Und wie können wir das überwinden? Und nur dadurch, dass wir wieder zusammenkommen, dass wir gemeinsam feiern. Heute ist Ihr Fest, Ihr Nationalfeiertag zur Gründung Albaniens. Ich freue mich, dass ich dabei sein darf. Und im Namen der gesamten Grundschule soll ich Ihnen herzliche Grüße ausrichten. Und ich freue mich auf ein gemeinsam wunderbares, schönes Fest. Thank you.
Në zënësit e shkollës me mësim plotësues në Gjon Shqipe në Zundrën, kishin përgatitur një recital me poezi të mrekullueshme dhe një program të begat me këngë e valle atraktive. Ce festor, ce
orice zei, ca mea în ta, orice zei, dorime ce fa, orice zei, angiurea tătână, neflămoie ta ce bunea, ca cândat, așa cândat, să mi bote să mi șepta. Alea să ne orestăm cu zi, urime ca ne întoca. Urime ca ne întoca, spomenea că noia, mă pângă de bun, mă gridul din pentru, își trece pe amor. Mi ca tantul meu, cam, e duar, dar nu noi ai pa puțin, un semn de zuar. Am pe mult taș dură de șpac me de lu, se pa cu să, pe amor în meu me va cu. Ne se câte de ce nu cumânta lui, cu mă din în decur, mă ia din în zi. Asta în din, ca cu tu în bală, și de bușe m-a fiec, e din că o să bară. Tona casnice de poezia Bobby. Papi, edi papi, mi-ești fi, ești odor cu ședi, se pornoc, e lundur șoc, ce tine e lundur. Eliza, aștë modra e tuanës, si zakonisht, kjo nuk është një shkolla kohë, po kër i dëgjojnë në familje për i mësu poezi, i mësojnë edhe fëmijët që janë në shkollë, i mësojnë edhe nënat e tyre, i mësojnë edhe prindërit e tyre. Shumica familjeve i dinë për mendës të gjitha këto poezi që i kemi thonë sot ose dhe festave tjera. Dhe ta shohim Elizën, a i kam su për mendë. Shkolla me mesin plotësues në gjuhën shqipe në Zundern me arsimtarin Kemal Çallaku është ndërvatrat më të organizuara arsimore për ruajtjen e vlerave të historisë dhe kulturës kombëtare. Krahas procesit arsimor, organizimi i aktiviteteve të shumta kulturore për shënimin e datave të rëndësishme ka ndikuar në integrimin e gjeneratave të reja në kulturën shqiptare. Tu jemi në festën e kolegut tonë mësusit Kemal Çallaku, ku si zakonisht mblidhemi të gjithë kolegët kur njërin nga ne feston festën, që nuk e harrojmë asnjëherë, shkojmë për ta nderuar jo vetëm kolegun, për t'i dhënë krah, po për të parë edhe për të mbështetur gjithë bashkëdhjetarët, nxënësit, të cilët me dashuri, me vullnet dhe me një zell të madh vin i sjellin fëmijët në shkollën shqipe, i sjellin fëmijët në festa ku bashkë me këtë tregojnë dëshirën dhe vullnetin e tyre për të ruajtur zakonet shqiptare, gjuhën së pari, traditën, historinë e gjitha me radhë që këto jo vetëm ne që i dimë që kemi marrë nga dheu, por t'ua transmetojmë edhe të vegjëlve tanë që ti mësojmë të ecin rrugës sonë, shqyqyr që na met kjo fest, e na u bënë edhe shumë festat e tjera, po dash zoti që në të armë të kemi vetëm një fest, atë të bashkimit kombëtar dhe të flamurit tonë, që do t'i bëjmë të gjitha bashkë. Vullneti im për të pa programet të fëmijëve të cilët festojnë festat kombëtare, është jashtëzakonshëm. Pra neje, unë kam një porosi për të gjithë shqiptarët që shkolla shqipe për fëmijët është një rrugë e cila duhet vazhdohet, sepse në këtë formë i urojmë fëmijët nga tjetërsimi. Prandaj dëshiroj që këto festa të vazhdojnë, të festohen gjithmonë, sepse të fëmijët lanë e një rrugë, një trase të cilën do të ndjekin edhe më vonë.
ndërsa sa i përket programit të sontëm, unë dua për kolegun tim Kemal Qëllakun të flasë fjalet më të mira që mund t'i gjej, për shkak se jo vetëm sot, po që prej se është angazhu në këtë rreth, në rreth në Rendsbergut, është mësusi Paloshëm i cili në dy qytetet vazhdimisht i bën nga dy festa. Kemal Çalako von der Schule, weil an unserer Schule ja Albanisch unterrichtet. Und in dem Zusammenhang durfte ich vor, ich glaube, 3 Jahren einmal die Schulfahrt nach Albanien begleiten. Das war ein einmaliges Erlebnis. Dadurch sind wir uns auch viel näher gekommen, haben viel ausgetauscht zum Thema Albanien, Kosovo, politisch, aber auch inhaltlich. Ich war damals unheimlich beeindruckt von der Gastfreundschaft und von dem, was wir in Albanien, im Kosovo gesehen haben, wie wir empfangen worden sind. Es war unglaublich. Und dadurch ja, hat uns das auch näher gebracht. Und interessiere ich mich auch viel mehr für die albanische Sprache, für die albanische Kultur. Ich bin total beeindruckt, was Kemal Çalako in seinem Unterricht macht. Dass er nicht nur die Sprache unterrichtet, sondern auch die Kultur, die Lieder, die Tänze den Kindern beibringt, die wir heute Abend hier auch gesehen haben. Das ist für mich ein tolles Erlebnis, wie man in Deutschland lebt und trotzdem ja, in beiden Kulturen lebt. In der deutschen Kultur, aber auch die heimatliche Kultur noch mit ja, aufleben lässt, mitbringt und die auch lebt. Und auch beide Sprachen zu können für die Kinder, finde ich ganz einmalig. Që 27 vite mësimi plotësues në qytetin e Zondjenit të Rendsbergit zhvillohet. Pjesëmarrja e zonjve është jo në mënyrë të kënaqshme sa është prezent komuniteti këtu, po sidoqoftë, nëse se Kemal ka bërë një aktivitet dhe një punë shumë të madhe këtu 27 vite, më kujtohet mu para 18 viteve kemi pas ekskursione të fëmijëve dëshmorëve pe Kosovë që kanë ardhur dhe komuniteti ka përkrahuar dhe ka ndihmuar gjithë fëmijët e dëshmorëve që kemi sistemuar për familjet shqiptare.
nëzënësit e flasin Shqipën thellët, dhe mësojnë Shqipën dhe këndojnë Shqipën. Sot këndojnë dhe mesa juve për herë të parë, para auditorit. Sa për ndihmoni që ajo ta zhvillohi talentin e saj? Mburëm me mesën time së pari dhe me kulturin që kemi arrit ta mbajmë dhe mos ta harrojmë gjuhën. Mburëm që këndoj e sidomos kongën e herohit tonë legendar Ademi Jashari. Një prind ndjet shumë i mirë, pasuria e një prindit është shumë e madhe, kur të she një vajzë ose femine vetë që i kënën, për mu u konë dita e sot një shumë një sukses i madhe. Nga ona ime dhe nga ona familjare, sidomos se ka mbështetjen maksimale. Kom emrin i Juna Azimi. Sot u kone pora her para kaq shumë njerëzve edhe jëm shumë e lumtur që i kom bo. Jëm tu që kom bo i dishka keq, veç tani veç kër jëm kom të e knu, ka ardhë melodia në kry dhe u kon shumë letë, si mi kon vetëm një dhomë. Po, 100% du me shku me knu apet edhe du me mësu. Apo të ndihmon mami edhe babi që ti të shkosh me mësu me knu mami? Po, mami edhe babi gjithë janë me mua dhe mësojnë mas mirëti edhe janë kanë shumë të knaqër me më pasat më skenë. Ana Krezio. Qali është e ke recituar? Vajza dhe Shqiponia. A ishte fështirë të recitosh para publiko? Po. Si e këndi vetën? Mirë. Si dhe në klasë për shkojnë? Kam e në klasën e 5. A ke mësuar mirë shqip? Po. Qka të përgjën më shumë gjurë shqipë? Me këty edhe vjërshat. Në fakt është hera ime parë se prezentoj, por 150 personave. Po ishte mirë, të më drejten. Qështë ishë në qëtë. Që sa ko kërësori në balë? Gati që 2 muaj. Gati 2 muaj. Kështë nuk ka mësuar ato balë? Është i pari profesor e mësuse, edhe masënje janë edhe vajzat e tjera se kanë qenë para viteve, dhe më thënë ke shkolla Shqipe. Mësuse shpjegon shumë mësimin, edhe ne muna me kap, po për historinë kombëtare gjithashtu, për Skënderbeun, për historinë që e malin, për pavarësinë e Shqipërisë, kur ngrit flamuri, e shumë gjëra të tjera.
Albin Çallaku, drejtues i një aforizmi i cili përherë mbështet aktivitetet e mërgjimtarve, rrëfen rreth pozitës së aforistëve shqiptar në Gjermani. Tani ku ekziston vullneti dhe janë rrethanat e krijuara këtu në Gjermani, besoj se çdo kush ka mundësinë të arritë qëllimet e veta që i arën. A është vështirë që shqiptarë të deportojnë në biznese të tilla këtu në Jo, as pak, ka qindra shqiptarë që janë shumë sukseshëm se sa unë edhe është krenari për neve që kemi deportu në këtë reform. E ke klientelin ma shumë shqiptarë, apo... Gjysëm. Po, kam begin një koncentrëm edhe tek shqiptarët, po. A janë ata të knaqër më shërbim e tuajve? Po, tani nuk i di, do t'i pyes ato, besoj që tani që i mbaj disa vite si klienta, janë, është një argument që doni janë të knaqën. E zotri Çallaku, sot ju morët pjesë në manifestimin e ditës flamur, dretë të shpallës parasit. Po. Qfar impresion e shkim nga ti evenement, kulturor, artistik? Po, tani kjo është një rikujtim për nostalgjin që kemi tani, që kemi arru nga 92-ta në Gjermani, dhe na rikujtohet gjithmonë kjo fest për shka kemi arru këto edhe për shka e kemi nostalgjin për atë dhe, edhe nuk e arrujmë me këtë formë të festave, nuk e arrujmë atë dhejën tonë. Kështë një përjetim i papërshkrushëm, sidomos për fëmijët tem, s'po mui me përshkru me fjallë, farë knatësie madhe, sidomos me këtë kolektivin shqiptarë këtu që jemi shumë të lidhën e me zveti dhe kalujmë shumë mirë, me të gjithë. Normale, maj malli është gjithmonë që do tjetë aqë i malë ka dhe unë tërë. Dhe kjo është një zonë madhështore që bëhet. Na kujton gjithë zonë, na kujton venin tonë, na kujton tradita tonë, na kujton venlinjën tonë. Ti e thëmë drejten, unë e që 18 vitja i përcjellë programet Shqipë gjithë herë, po kam një ndjenjë të veçanë se edhe fëmiju i me mërë të pijesë sot ato, edhe shumë fëmi tjerë, shumë me krenari dhe thotë, edhe gjithë herë të e falenderu mësusin Kemal për angazhimin e tina edhe për gjithë prind që i japin angazhimin. Në zondërn të Gjermanis, Shkolla Shqipe gjatë veprimtarisë arsimore me sukses ka kryer funksionin për afirmimin e vlerave kombëtare në mjediset ku bashkëdhetarët jetojnë dhe punojnë. Se me qëfar mund të krenohet Shkolla Shqipe në zondërn, arsimtari Kemal Çallaku ka theksuar. Kjo është viti 27 që punoj në arsim këtu në qytetet Zundern, Armsberg dhe Dortmund dhe jam i kënaqur me të arritura të nxënësve. Dhe vetëm përmes këtyre programeve nxënës që i japin dhe që përmes syrit kamerës ju i keni regjistruar shumë çka sonte, patë se vërtet pak kisha me thonë ose as pak dallim nga nxënësit e cilët shkojnë në shkollat në Kosovës në Shqipëri. Mund të them me shumë përgjegjësi edhe me shumë kënaqësi se jam i lumtur për mbështetjen edhe i kënaqur për mbështetjen që më japin në radhë të parë prindrit shqiptar. Mirë po është për të kënaqë edhe mbështetja që kam prej institucionit gjerman, në radhë të parë prej drejtorisë dhe kolegëve gjerman. Dhe këta kanë shku për te asaj, dhe me thënë për te mbështetjes së procesit mësimor, kanë vendosë edhe bashkëpunim me shkollat në Kosovë dhe në Shqipëri. Dhe me thënë, ka marveshe partneriteti që janë shumë e rëndësishme për neve këtu edhe për atë shkollat atje, sepse këmbejmë përvoja, vinë nxënës nga atje, shkojmë ne atje dhe kjo është gjithë me mbështetjen zyrtare që më japin mua shkollat, sepse këta vetë për njërës shkollë kanë ardhë 8 ose 9 kolege edhe kolegë bashkë me drejtorën e tyre në Kosovë disa herë. Pastaj, programin muzikore vazhdoj ylli i estrades shqiptare Benita Pula me grupin muzikor.
Shikues të nderuar, ndoqët kronikën nga kremtimi festave të nëndorit në qytetin Sundërn, Nikoqiri, të cilave ishte shkolla me mësim plotësues në gjuhën shqipe dhe familjet shqiptare në Sundërn të Gjermanisë. Shpresoj se jeni ndarë të kënaqur edhe me performancën e nxënësve nga Mërgata. Javën e ardhshme ju sjell tema të reja. Miropafshim.